Në këto momente janë duke na përcjellur drejt për drejt nga Haga çlirimtarë të tjerë. Kadri Veseli, Jakub Krasnici, Recep Selimi, dhe bashkëluftëtarët e tyre, andaj juftoj që me një duar të rokitje që se ka të gjua fëherë Prishtina, të të regoj solidaritetit, të regoj shtetje, të regoj fëjurën me bacit mërë. Kjo pamje është mesajë më i qartë dhe më i drejt për drejt. Se liria jonë ka emër dhe se lavdia e ushtrisë çlirimtare të Kosovës nuk paksohet me kalimin e viteve, nuk pjetërsohet me ndryshimin e gjeneratave. Sot, ball lart dhe me zemër plot, marshojmë krenor për ata që dikur marshuan drejt lirisë, marshojmë për të kërkuar drejtësi, për ata që nga nesër do të përballen me një proces gjyqësor, në të cilin nuk janë për shkak të emrave tyre të përveçëm, po për shkak të epokës së lavdishme që përfaqësojnë. Marshojmë pra për Hashim Kaçin, për Kadri Veselin, për Jakub Krasniqin, për Recep Selimin dhe për bashkëluftëtarët e tyre që sot janë larg nesh, duke zhvilluar betejën e fundit për dinitetin dhe të vërtetën e luftës sonë për liri. Dhe duke besuar fuqishëm në drejtësi, nuk kemi dyshim se do të rikthehen fitimtar ashtu si qerdhen dikur si çlirimtar, sepse janë heronj të gjallë që përveç liris nuk e kishin një mision të dytë dhe përveç pavarësis nuk e kishin kur një projekt rezervë. Vlezër e motra, të dashur vëllezër e motra, sot ne solidarizohemi me ta, sepse ata janë pasqyra e një rrugtimi historike kombëtar, demokratike qytetërus, por që s'ka përfundua akoma. Juftoj që ta ruajmë frymën unitetit brenda nesh, që ta ripërtrim për kushtimin ton, për Kosovën që e duam për vete dhe për fëmijët ton, për Kosovën të cilën çlirimtarët e kanë ndruar dhe cilën e kemi borxh që ta bëjmë realitet. Vetëm kështu do të dalim hakut atyre që dhanë gjithçka për lirinë dhe shtetin tonë. Ky duhet jetë nderimi ynë për gjeneratat që e trasuan rrugën e lirisë. Ky është obligimi që kemi edhe ndaj Hashimit, Kadriut, Bacës Jakub, Regjës, Calit, Nasimit, Hysit e Pjetrit.